Piperka. Kur vete njeriu i lire i vetëm, largat dheut, viset e reja, ndryshimi zakoneve, ëmbëlsia e udhëtimit e 1000 gjëra që vijnë re ndër popujt të huaj, të gjitha këto ta përgëzojnë zemrën e të bëjnë jo të harrosh Shqipërinë, po të mos të vejë tek ajo aq dendur mendja. Më tutje, si ngopen sytë së pari ndryshime, gazi e shuhet pa nga pak. S'di ç'të mungon, s'di se ç'të duhet. Një hije trishtimi ta mbulon fytyrën. E pikë së pari herëherë, mbastaj më dendur e më në fund shpesh e pothuaj kurdo e kudo, kujtimi i prindërve, i miqve e shokve, kujtimi i dheut ku u lindëm e u rritëm, ku qajtëm foshnja e ku lozëm djelm, kujtimi atyre maleve larg të cilve nuk rron dot mirë një shqiptar, kujtimi i kombit që me gjithë sa të liga që ka, është kombi ynë, e më tepër kujtimi e dëshira e etja e gjuhës son, ta shtrëngojnë e ta dërmojnë me të vërtetë zemrën. A malli i Shqipërisë, malli i dheut të dashur, i shenjtë mall e dashurie shenjtë. Kush është ai shqiptar që s'e ka pasur në dhjetë huaj? Duhet jesh jashtë Shqipërisë e të jesh larg për të kuptuar se ç'forcë e ç'bukurie të ëmbël ka përveshët kjo fjalë, Shqipëri. Ajo më e zbrazura letër, ajo fjala më e vogël na sjell kur vjen nga Shqipëria, një gaz të parrëfyeshëm, se na sjell një copë të atë dheut. Malli i dheut, Faji Konica.